Shefi policisë të Fusha Arzit Izmir Duraku është arrestuar mbrëmjen e së premtes, pasi dyshohet se ka përdhunuar një vajzë 4 vite më parë, gjatë ushtrimit të detyrës si oficer policie në Shkodër. Vajza është paraqitur të premte në polici për të denoncuar përdhunimin e ndodhur sipas saj në vitin 2016. Në majtë atij viti, kur ajo ishte 23 vjeç, shkoi në komisariatin e policisë të Shkodrës për të denoncuar disa punonjës të shtëpisë së fëmijës që kishin abuzuar me të vite më parë, në kohën kur vajza ishte e mitur dhe jetonte aty. Por gjatë marrjes të deklaratës, vajza pretendon se Duraku abuzoi seksualisht me të. Pasi në atë kohë ishte oficeri policisë gjyqësore në Shkodër, për këtë akuzë të rënd të vajzës të re ka reaguar nga ani Otit dhe ministri brendshëm, duke dënuar si akt Sandër Leshaj, foli shkurt për veprimin e efektivit të policisë. Kemi reaguar pas sinjalit parë, nuk i dim detajet. Do duhet që të kërkojmë detajet dhe të marrim masat, patjetër që do të marrim gjitha masat që janë nevojshme. E një sjellje të ulët, pa dinjitet, kriminale dhe të papranueshme të një punonjësi policie i cili do duhet që të mbrohet para ligjit. Ndoshta ka ardhur koha të mendojmë për të rishikuar në thelb qasjen tonë në drejtim të mbrojtjes së viktimave të mundshme të dhunës seksuale, kryesisht të fëmijëve, të miturve. Ndonse i akuzuari konkret ishte efektivi policisë, ministri brendshëm ishte i pakursyer në fjalët për kujdestarët apo punonjësit e institucioneve të tjera ku ndodhin abuzime të tilla me të mitur e adoleshent. Duan shtuar, shumë fishuar, quar në ekstrem penalitetet për kujdestarët, sepse me sa shohim dëmin dhe gjëmën në shpesh raste na ka ardhur prej atyre që janë prej rojeve, prej kujdestarëve, prej atyre që zëvendësojnë prindrit. A kjo është për të ardhur keq? I pyetur për rikthimin e dënimit me vdekje, ministri brendshëm tha se ai ka vdekur dhe është i pakthyeshëm.